qytetari është interesuar për qeverinë e re. Normal. Bëhet një zgjedhje, zgjedhjet prodhojnë qeverinë e re. Natyrisht, koalicioni ynë thash u certifikua, qeveria e re mund të krijojë, sapo KQZ-ja të shpallë rezultatin, por kjo nuk do ndodhë, sepse kemi një përcaktim pushtetues. Përcaktimi pushtetues është i tillë që pasi Presidenti i Republikës emëron kryeministrin, ai brenda 10 ditëve duhet t'i paraqesë programin parlamentit të vendit. Ky është një obligim kushtetues. Mirë po, kjo nuk mund të ndodhë para konstituimit të parlamentit të ri, sepse, natyrisht, programi i qeverisë së re do t'i paraqitet parlamentit që doli nga këto zgjedhje. Dhe ka të përcaktuar kushtetuta se parlamenti i skadon mblidhet ditën që i skadon mandati parlamentit tjetër. Dhe se parlamentit tjetër, mandati i skadon, atë ditë që është mbledhur. Pra, i bje data 4, 3 ose 4 shtatorë. Në këtë kontekst, thirrja ime për ju është që të funksionojmë, nuk kam ndërmend që të përdor variantin të ecjes me zëvendës ministra, praktik, sporadike kjo, jo, unë kam ndërmend të vazhdojmë me intensitet reformat gjerë ditën e krijimit të qeverisë së re. Ndaj dhe unë, ju ftoj, ju zotëri ministra, naturisht, koalicioni do zgjerohet, por ju ftoj ju zotëri ministra, që së bashku me bashkëpunëtorët tuaj, me administratën, të intensifikojmë të gjitha përpjekjet që edhe në një gjë e cila mund të ketë psur në një shtytje, në një shmangje për shkak të fushatës zgjedhore, të vendosen në agendë dhe të funksionoj normalisht.